Këtë diel, në emisionin Porta, do të flasim për pagjumësin, pasojat dhe kurimin. Çrregullimi i gjumit nënkupton vështirësi me hyjnë e gjumë, ose gjumi zgjimet e shpeshta gjatë natës, ose zgjimi i hershëm në mëngjes, pas të cilit ne nuk mund të rikthehemi në gjumë. Metodat më të mira, kisha thonë, është një largu pajisje teknologjike, se shumë kanë ndikim të rrjetet sociale. Ashtë e pagjumësit kronike, dhe gjithmonë orientohemi si profesionist në trajtimin jo të simptomit, sa aty mund të bëjmë gabim, por të hym pak ma thellë e trajtojmë problemin ose shkaktarin e pagjumësis. Porta do t'jetë hapur gjithmonë për ju, e djel 18:20.